Selam alejkum hoxha, prishet agjërimi, m'i përla thot kafshët Allahu të rujt. Wa alejkum assalam wa rahmetullah. Zoti na rujt. Është mëkat kjo gjë. Torturimi i kafshëve është mëkat, Allahu na rujt. Dhe të bëhesh shkak që një kafshë të vrasë një kafshë tjetër, Allahu na rujt. Duhet me i mëshiru, me tregu mëshirë ndaj kafshës. Dhe subhanallah, një grua hyri në zjarr për shkak të një macje. Ajo pra e e burgosi si të thushe, e pengoi e, pra me, me e lënë të lirë, as nuk i jepte për të ngrënë, as për të pirë dhe as nuk e linte pra të, të kërkonte ushqimin vetë. Zot na ruj. Dhe besimtari, besimtarja duhet me qenë i mëshirshëm, me tregu mëshirë për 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 kafshët, për çdo për çdo një për njerëzit patjetër, por edhe për kafshët. Dhe një grua ishte imorale, ajo i dha për të pi një kafshe, e fali Zoti i gjithësisë. Për shkak të kësaj të mire pra që ajo bëri. E përsa i përket agjërimit, agjërimi nuk prishet, por paksohet shpërblimi nëse ti lëndon pra gjallesat. Robi besimtari duhet me, me, me u mundu me u tregu i mëshirshëm.